Dashura, motra dhe nëna nga e gjithë Shqipëria. Të nderuara kandidate të Lëvizjes Socialiste për Integrim për zgjedhjet e 23 qershorit. Është një kënaqësi e veçantë për mua sot marr pjesë në këtë eveniment të jashtëzakonshëm për lëvizjen tonë në mbështetje të 48 kandidateve të Lëvizjes Socialiste për Integrim për zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit. LSI është ajo forcë politike që tregon me vepra çdo ditë se beson në politikën e dyerve të hapura, ku gratë dhe burrat, vajzat dhe djemt kanë dhe duhet kenë shanset barabarta për të bërë pjesë e vendimarrjes politike, sepse për ne zhvillimi arrihet më shpejt atëherë kur triumfon konkurenca e ideve, e aftësive, e kontributeve dhe e vlerave më të mira të shoqërisë. LSI ka një plan konkret punësimi dhe një program të qartë, i cili jep një rëndësi të veçantë fuqizimit ekonomik të gruas, sepse ne besojmë tek një shoqëri e drejtë, ku zhvillimi ekonomik e shoqëror do të ishte gjysmak në rast se grave do të mbyllej dera e tregut punës dhe integrimit të plotë në shoqëri. Revolucioni ekonomik i grave ka qenë lokomotiva e progresit të shoqërisë. LSI ka prioritet të veçantë forcimin e vlerave familjare dhe fuqizimin ekonomik të gruas, të cilat synojnë në radhë parë në mundësinë për punësimin dinjitoz të çdo gruaje dhe vajze shqiptare, si garancinë kryesore për të zbutur problemet sociale me të cilat ato familjet tona dhe shoqëria jonë ndeshen çdo ditë. Ne jemi krenar që sot japim përkrajën tonë për 48 kandidatet tona në të gjithë Shqipërinë, po jam i sigurt se pas 4 vitesh do t'japim mbështetjen tonë për 70 kandidatet e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sepse Lëvizja Socialiste për Integrim nuk do të ndalet jo vetëm së sjellë risi në shoqërinë tonë, por edhe duke përmirësuar vetveten. Do të mbështesim me kredi të buta me interes deri në 3% të gjitha gratë sipërmarrëse në aktivitete prodhuese dhe të shërbimit, duke nënshkruar marrëveshje me bankat niveli 2 për të mbështetur të gjitha gratë në biznes. Sfida jonë si LSI është që në fund të 4 viteve që vinë të dyfishojmë numrin e grave dhe të vajzave që drejtojnë dhe menaxhojnë bizneset në vendin tonë. Ne kemi propozime konkrete për të transformuar bujqësinë dhe për të krijuar shoqëri bujqësore, ku jo vetëm roli i fermerëve, por edhe i grave sipërmarrëse bëhet më i rëndësishëm përmes shumëfishimit të subvencioneve për inputet, grantet dhe dhënies së kredive agrare deri në 3% për investimet në makineri dhe në ferma të cilat do të zgjerohen. Ne kemi një plan konkret për të zhvilluar turizmin dhe të gjitha shërbimet. Kemi një plan të qartë për stimuluar industrinë prodhuese, që ka intensitet lartë punësimi. Ne kemi një plan të qartë për të mbështetur bizneset e vogla dhe të mesme, me lehtësira fiskale, sepse ato janë vërtet motorët e punësimit për qytetarët shqiptar. Ndaj dhe angazhimi ynë kryesor është ristrukturimi i modelit tonë ekonomik, i cili ka nevojë për një fokus të ri, të mbështetur të prodhimi, të investimet dhe të eksportet si garanci të rritjes ekonomike, që ka përkthehet në një punësim të sigurt dhe afatgjat në një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm. Të votosh LSI-n do të thotë bësh i votim të mençur, do të thotë të forcosh stabilitetin e Shqipërisë, do të thotë ta ndihmosh Shqipërinë të ecë më shpejt në rrugën e integrimit dhe zhvillimit. Do të thotë të vësh qeverinë e ardhshme në punë për të hapur vende të reja pune. Fitore dhe padyshim fitore.